Papret nga dita e premte, në takimin e krye negociatorve për dinarin, ka lëvizur qëndrim kryeministri Kurti për sa i përket kësaj çështje? Pra, ajo që kam thënë që ditën e parë, kur kjo u bë si problem, se këtu kemi të bëjmë me një proces legalizimi të dinarit si valutë e dytë, apo valutë zyrtare në komunat me shumicë serbe që pretendohet të jenë pjesë e asociacionit. Pra, atëherë atë botë zëvendës kryeministri dhe krye negociatori refuzoi, ashtu bëri deklaratën, tha nuk marr pjesë në dialogun në për një temë tillë sepse është temë brendshme e Kosovës. Realisht, është çështë që është rregulluar me kushtetutën 19 sa edhe me ligjin mbi bankën qendrore. Pra, nuk kishte nevojë rregulloria se që përcakton procedurat e lëvizjeve të financave të parasme, në valutës në për shërbime të ndryshme për qytetarët. Nuk ishte nevojë të merre fare me dinarin, sepse dinari fundja nuk është valutë zyrtare në Republikën e Kosovës. Mund thuhet se ka hyrë në mënyrë ilegale dhe ka financuar grupe ilegale, grupe terroriste, është keq përdorur. Ajo është vepër penale dhe ka organe të cilat merren edhe me lloj veprash. Pra, nuk ka pas nevojë fare të merret në mënyrë ligjore me tem, por veproi drejtësia. Ndodhi si ndodhi. Dhe kam gjykuar dhe po gjykoj edhe tani proces për ta legalizuar dinarin si valutë zyrtare në territorin e asociacionit, siç pretendohet me statutin dhe pranimin e këtij asociacioni në territorin e vitit kaluar. Tani, herën e parë dërguan guvernierin e bankës. Guvernieri ka mundësi me i këshillu në aspekt teknik krye negociatorët, të cilët i sankcionon kushtetuta e është qeveria Kosovës, apo krye negociatorët që ka caktuar vetë kryeministri. Pra, nuk mundet shë drejtori i bankës apo guvernieri i bankës me ul në tavolinën e bisedimeve për asnjë aspekt, sepse nuk ka përgjegjësi politike, nuk është person i zgjedhur, por është i emëruar. Edhe të takimin e fundit ju e pa, u dakorduan që të çojnë të dy qeverit nga një propozim, dhe atë u dakorduan në Bruksel. Që do të thotë? Ai zotimi se kjo është çështje e brendshme dhe nuk negociohet në dialog, tani po shkon në dialog. Dhe prandaj ju pyeta, a ka ndryshuar qendrim kryeministri Kurti? Ka ndryshuar qeveria, kësaj qeverie, shqipe, kësaj qeverie fare nuk mund t'i besohet më në qëndrimet e saj, duke pas parasysh komplet procesin siç është udhëzuar deri me tani. Zoti Berisha është i detyruar, për aq kohë sa ndërkombëtar zoti Lajçak i ul në tavolinë i thret për qëndruar kokë më kokë edhe për gjetur një zgjidhje për dinarin. Kjo duket se është gati edhe urdhëruese, ë? Tani jemi koshient besoj. Mirë, okay, jam dakord me ty. A është urdhëruese tani? Apo ishte urdhëruese edhe atëherë ku i thoshte heqe këtë rregullore, shtyje për mavon, mos u merr me të. Po, dhe prisni reagim, po në kushtet kur nuk kishte reagim nga ana e qeverisë Kosovës, ta hajde t'ju marrë të dyja palve në nivel kur e negociatorësh, edhe të jepni sugjerime tuaja, se edhe Serbia nga ana tjetër nuk pranon kurse si që të ndodhë diçka e tillë, apo jo? Kosova nga ana tjetër, sipas deklaratave të kryeministrit, e ka mbështetur këtë vendim në vendimin e gjykatës kushtetuese, e ka drejtë saj në fakt, duke qenë se Kosova e ka zgjedhur monedhën e saj zyrtare, është euro. Dëgjo, edhe një herë, po sërë, Kosova e ka pasur monedhën e saj zyrtare me ligjë dhe me kushtetutë. Qeveria, këtu, si që ka bërë vazhdimisht, me shumë tema tjera, veproj njëjtë edhe me dinarin. Pra, kështu ka vepruar me targat, kështu ka vepruar me energjinë, kështu ka vepruar me marrëveshjet. Gjitha marrëveshjen all in one me njëje që e ka pas njëje në qendër, në me reformatim në Bruksel e ka bo marrëveshje pa njëje me asociacionin në qendër. Pra, këtu është problemi. Deri sa atëherë kishtim qendrim, se nuk zbatohet asociacioni par njëje a Serbis, mbane në men, po bë asociacioni para njëje, kur Kosovë, Serbia, nuk do të ndale deri sa ta pavarësoj, të krijoj një territor autonom me asociacionin. Prandaj, asociacioni nuk bën zbatohet pa e njohur Serbia Kosovën, dhe ky ka qenë kushti i marrëveshjes all in one që ishte para se të vinte Kurti në qeveri. Nga shtatori 21 e deri me tani me dinarin, janë disa vendime të kësaj qeverie për cilat Bashkia Ndërkombëtare dhe Shtëpati kanë kërkuar të ta stopoj, ta suspendoj, t'ia shtyja fatin e implementimit e tjera. Ky ka këmbgul dhe ka rezultu me një marveshje në dëmë të Kosovës, në kundër interesat Kosovës dhe kushtetutës, në shkelit kushtetutës. Njëjtë është situata me dinarin.